Edhe s'pi qumësht, o gji, pi birra, pi alkohol. Mashallah. Ja kena kalu moshën e qumështit. Pa si je. Po ti qa pin tash? Vetëm ujë. Rëndë. Edhe val. Po pse se kape stresin atje më gji, unë për ty hinem me stresin. Pse se kape stresin? S'kam problem me stresin. Po unë për ty hinem o bish. Pa i kërkove falje të paktën. Kush unë? Po. Jo, unë si kërkoj falje, gji. Unë pash një video, më nisën video, i kërkoj falje. Jo, thash kam bo gabim, rë, pse hine për ty. Aty po, kam bo gabim. Po falje është. Lum. Jo, po bish, unë halaj kam punë të më ta. Po halaj kam punë të më Jo ta. të zije me asnjë njeri. Unë bëna gabim o gji se hine për ty. Po pse u fute? Të menova se të kam po të shok. Po pse dilje e foje që s'dal nga shtëpia unë? Po bish, mu për ditë më kinë rrugë o hegër. Për ditë më kinë rrugë. Edhe o guq, se herë të kam thirrë, të kam thonë, hajde, hajde në barking o gji, hajde rrim me çunat, më ki këtu mu. E s'ke ardhë. E nga tërë njerëzit qil vi takoj unë barking, qil ka marrë takoja? Aha. Po bro, të kam marrë në Londër, të kena shëtit në Londër, kena dalë bashk e kreta, edhe mua din kom vjen i nati, se del të fol keq për çunat o gji. Po ti me Flas çunat keq për asnjërin unë, unë vetëm me realitetin flas. Ki fol keq, pa a ki fol realitetin? Në realitet. Po, pse keni të dalë në për video me to, bro? As pik të qyf, po kur më vjen të vërtetat mua ti lëm çunat, mos t'ja nisim asaj temë. Ani, po pse ke dalë në video me to, bro? Look man, if man really wanna go there, we can discuss that. It's no problem. Po pse E ke se dalë gjia për fama? No problem për mua. Po më mirë ti lëm çunat e flasim ne dy bashkë, se unë e vetije me skillën kemi qenë pak më veçantë. But no, bro, that's mandem, brother. Even Skilla was told you the same thing. That's mandem. And I've spoke to Broski G. He's saying you've lost it, fam. You're speaking wrong. No way. Yeah, bro. Look man, nuk jam këtu të shaj në njeri. Po unë kur flas realitetin do e them realitetin për qysh është. Po ti mbase ke qef më agree with them things there. Unë si pranoj dot, o, po mua kur më vinë vërtetat, unë si pranoj dot vërtet. Ani, s'pranon gjonë që jam të një a realitet ajo. Pse ke net me çunat aty? Pse ke dalë në video me to, bro? Listen, më mirë mos flasim për çunat. I'm telling you, it's best for everyone. O gji, ti je kon Wood Green, ti ke jump from side to side. Për Wood Green të barking. Tash ke hi me Kam qenë i vetmi që qarku tash ke hi me kët gangon, se thot kë gangon, aja ka robish. Kë gango Edhe gjë. ti që shfutesh me Indian TikTok, nuk po të gjykon njeri. O gji, unë hi o hekër kot më vish më shty kohën. Ai e din se Qa ka fol mendon se keq. po bëj unë? Ai e din se ka fol keq për çunat. Kush janë çunat vëlla, më fal. Çunat tonë më gji. Kush çuna? HB, Vince, Stove, Deeps, Zeno. Have you forgot all these names? Okay. What about sa vite burr ka bërë Gucci? Sa ki bo, ha? Ah, ta marrim pak, pyetin çik vëllan tënd. 12 vjet ki bo. Ah, tani e mban mend që kam bërë 12 vjet. Jo, që kam gju, se pse 12 vjet ki bo burga. Një duhana ja ke nis shokut tënd ti? O bish, a 12 vjet ki bo? Po pse rrejnë, gji, pse gënjen? Se ki bo 12. Okej, man. Ani, unë rosh tre herë mrena, am ki qu mun, am ki qu mu naj cigara? Am ki qu naj gjë, am ki qu mu? Kam pat në një gjas, nuk njifja, se ke qenë shumë i vogël e i ri atëherë kur kam rënë në burg.